Tani ta kthejmë çik nga dyshi se flet për lagjën e re të Vaqarit, ëh, lagja e këtyre si e kanë këta. E Tërmetit. Po. Ja, si këto lagjet që bënte Enveri, lagjet e Minatorit. Lagja e re e Vaqarit është e vetmja në qarkun e Tiranës, në të cilën kanë nisur të jetojnë banorët e prekur nga Tërmeti 26 nëntorit 2019. Prej ditësh banorët janë shpërngulur në banesat e reja, duke lënë pas jetën e vështirë në fshat me kontenjera apo me çatra. Prej sa kohë është keni nisur të jetoni në lagjën e re Vaqarit? Që një jam. Po. Ku keni jetuar më parë? Aty në Vaqar në Kodër. Te Kodër shkret. Me kontenjer? Po. Keni lënë gjë pas, toka, apo bakti? Po, kemi lënë, po. Që kemi lënë atje vjerën. Qa kafshë është kjo? Vjerën. Shkojmë, shkojmë në të taulën të badën, si po e menaxhon situatën ande nga librazhi, nga bëhet me përmbytje me. Përmbytje, po. Ka marrë në dorë situatën? Po, patjetër. Ja, pamjet ekskluzive, kush në urt, në urt. Ja, po pretë ndodh gjithashtu që. Për mua po vetëm të hidhet, të mbytet apo mos të mbytet. Jo, mos po mendon ai poezinë kështu. Te ndonjë gjë në kart. Çfarë bën aty? I hesht. E vore ago buri vet. Ja, po pret të bjerë vet niveli, po po fal. Po i lutet. I dua të bëj një kafe. Le të shikojmë tani një person që nuk është vlerësuar aq shumë sa duhet. Zeli Shkreti. Ky Xhelal Mziu. Lali Xhelali. Për çfarë kritikon më tepër veten ti si politikan? Më tregu për shembull një rast që ti e ke ndier që ke gabuar. Hale. Po ditë për ditë kur ngrihet mëngjes. Po të kisha ndjekur më mirë rrugën e profesionit tim, do kishte qenë më suksesshme. Çfarë zanati ka? Ajo i thosi politikan, po diun çfarë bën. Të njëjtën gjë kanë shohin edhe për mua. Duke më konsideruar si njëri pa shkollë. Kush kështu? Në njëri jo produktiv. Ose me ndonë njëri ata? Duhet t'ja me këtë rast disa fakte. Nuk po merrem vetëm me arsimin e lartë që kam marruar me gjitha dhjeta apo doktoraturë. Doktorautën. Apo që jam prag të mbrojtjes titullit asistent profesor. Jo, jo. Jo, atë të qatë.